Presidente a Republikës Kosovës, atë fete e Ajaga, ministri Memli Krasniqi, kryetari i Rauvecit i Drizve Api, ishin ata që sot e hapën festivalin duke bërë prerjen e kalaveshëve të rushit si edhe duke u drejtuar të pranishmeve. Vjelja rushit nuk është vetëm një festë e zakonshme, dhe as vetëm një shënim i një traditë të kësaj jone, por një fillim i vitit të mbarë për familjet tuaja dhe përgjithsisht për shtetin tonë dhe shoqërinë tonë, tha presidenti Ajaga. Rauvecësit dhe Rauvecin, sot është një ditë e veçantë, kur përmblidhet puna e muajve të tërë të dhimbshëm dhe të mundimshëm për ju. Në përkujdesje të secilës, hardhi të rushit që nxjerr dhe shpërblen mundin e tyre, sepse për secilin prej juash, me vjelin e rushit, ditët e tuaja marrin kuptim dhe puna juaj vlerësohet me këtë. Do vlerësohet edhe cilësinë e rushit, por edhe më shumë për prodhimin e verës që bazohet në hardhin tuaj të rushit. Prandaj, jam sot këtu me ju, jemi këtu me ju si institucionet të vendit për të dëshmuar se sa rëndësi për të gjithë ne ka përkujdesja për punën e tokës, për bujqësin dhe më në veçanti për vreshtarin. Sepse si vendi vogël që jemi, me një ekonomi jo dhe aq të zhvilluar, por me pasuri e resurse natyrore, por edhe me traditë të gjatë të punimit të tokës, ne duhet të punojmë për ta nxjerrur vet bukën ton nga toka jonë. Ministri Krasniqi tha se është i nderuar që ky festival ka sjellë kaq shumë njerëz në Rauvec për të parë prodhimet bujqësore tradicionale. Ai tha se Rauveci e meriton që ky festival të vazhdojë dhe të jetë tradicional dhe me një organizim sa më të mirë. Vjen në Rauvec, padyshim që është një knaci, por sot është një knaci edhe më e madhe sepse kemi ardhur këtu për të shënuar një ditë të rëndësishme për të filluar sezonin e vjeljes së rushit. Kjo fest të cilën sot po e shpallim të hapur dhe e cila do zgjasë për 2 ditë me radhë, me të vërtet është një fest që ka një traditë shumë të gjatë. Në kuptimin e saj formal është viti 14 i kësaj feste, por realisht ky vit shënon një fillim të ri për këtë fest. Nga ky vit ne besojmë që këtë traditë, ashtu siç është bërë edhe me punën e mrekullueshme të këshillit organizativ dhe të qindra vullnetarëve nga qyteti i Rauvecit dhe nga qytetet e tjera, do ta transformojmë në një festë të vërtetë, në një festë cilën e meriton komuna e Rauvecit, po një festë cilën e meriton dhe i duhet edhe Kosovës. Rushi sot në bashkon rreth tavolinës së madhe në konak të Rauvecit. Qyteti ynë sot ka hapur dyert për gjithë Kosovën e me gjerë dhe do të çerras me rush. Kjo fest na jep mundësinë të takohemi me njëri tjetrin, të rrëktohemi, të shkëmbejmë përvojat. Por mbi të gjitha, të kujtojmë të parët tanë që merreshin me këtë veprimtari dhe të falenderojmë bujqit tanë të vyeshëm që vazhdojnë të mos e kursejnë vetën për të na ofruar mundësinë që ta shijojmë këtë fryt. Gjatë kësaj ceremonie u ndanë dhe disa shpërblime për vreshtarët më të mirë, ata që të shpërblyen ishin Enver Sokoli, Enver Haxhi Mustafa, Besim Shala dhe Beadin Liman Mera.